gjatë kontinentet, një top bardhëzi ka bërë legjenda të ngjyrave të lloj-llojshme. Megjithatë, raca e bardhë e zezë mbi zotruan në fushën e gjelbër. Pelé, Diego Maradona, Franz Beckenbauer, Johan Cruyff, Eusebio e të tjerë janë vetëm disa nga maestrët që magjitë e tyre i bënin me këmbë dhe jo me duar. Vokrri, juhet e fort dhe 2-0! Goli shkëllqyeshim i Fadil Vokrri, të shkja minuta 35 e ndeshjes, Vokrri në formi e tike do të tonim. Këm që pos licinësat me klubin embolistik dhe basketbolistik Vokrri, dhe licinësën e fundit e kam marrë në futbol, edhe pse si të gjithë fëmijët në atë kohë, kemi luajtur më shumë në Pramahalla, në vitin 1976, kam marrë 76-77 licinësën e parë në junior të KFL-it. Qëllimi i udhëheqësisë atëherëshme të klubit ka qenë që të mbledhin sa më tepër talent nga Kosova. Preferimi të gjithëve ka qenë që Fadili është një perspektivë e madhe e futbollit. Në atë kohë kanë qenë të mobilizuara të gjitha strukturat, qoftë futbollistike, qoftë edhe strukturat politike të Kosovës, që Prishtina të hyrë në ligën e parë të futbollit të Jugosllavisë atëherëshme. Në sezonin 1982-83, Prishtina arriti suksesin më të madh të deri atëhershëm. Fadil Vokrri në këtë kohë kishte filluar një presion të madh dhe publik për t'i dalë mban këtij synimi. Sa i përket unë si Fadil Vokrri fare nuk kam ndryshuar. Në kohën kur vjen Fadil Vokrri në Prishtinë, ishte ai njeri, e kishte atë guximin i cili i pari haptazi deklaron thotë se Prishtina është e gatshme, sfidohet për titull kampionin ligën e dytë, vetë bëhet antare e ligës së parë. Ky sezon Prishtinën e gjeti në një periudhë të rëndë postpolitike, demonstratat e vitit 1981. Deshtëm e zdeshtëm, situata në klub, kjo atmosferë që është kriju në klub ka qenë e lidhur me situatën politike që është krijuar atë në Kosovë, pas vitit 1980, pas demonstratat të atëhershme të njëra. Ai ka qenë edhe momenti kyç i klubit futbolistik Prishtina, sepse po të Prishtina të natë vetë të binte nga Liga e dytë, atëherë do të shuheshin të gjitha ëndrat. Pavarësisht rrethanave, Prishtina ishte nisur rrugës së ligës së parë. Gjirot e fundit të Prishtinës në ligën e dytë ishin vendimtare, ndërsa roli i Vokrrit si qendër sulmues ishte themelor. Igrač koji uvek traži da uči, uvek želi nešto više da sazna. Mislim da on ima veliki potencijal i postiće dosta samo upornim radom. A to mi ćemo omogućiti, a mislim da će i on biti uporan, savladat će svu futbalsku veštinu. Një nga ndeshjet kryesore ishte ajo në Prizren kundër Liris, të cilën Prishtina e fitoi me rezultat 2-0. Ndeshje me Lirin, klubin futbolistik Liria të Prizrenit. Fadil Vokrri ka qenë i lëndum një ndeshje më parë. Rekomandimi i mjekut klubit edhe ekipit mjekve, cilët e kanë kontrolu, ka qenë që mos luajnë në ndeshje. Por me qenë se ishte ndeshje vendimtare, se çdo ndeshje ka qenë vendimtare, Fadil Vokrri ka luajt me fash të lidhur në trup, në ato lëndime në Prizren dhe ka dhënë kontributin e tij maksimal, ka qenë dhe lojtar të ndeshjes. Pastaj vinë të ndeshja me Lirin në Prizren, ndeshja kyqe, dhe më shdoshur të luaj me infiltracion, apo me injekcion, dhe me fosha i lidhur. Në Krushevc, me na predaku në Krushevc. Ato momente janë të paharrueshme, duke ju falë kam vullësis të Fadilit, nuk më kujtohet cila minutë ka qenë, por e di se e ka marrë topin në mes të fushës.
dhe ato pjesët fushët që, që i takon të ekipit Prishtinës, është vërsul në drejtim të portës kundërshtare, dhe deri sa kam rrinë 16, 3 lojtare kanë për cilë, duke i ra, duke i shtyr, nuk kam rritë ardojnë, deri në 16, në 16 kam rritë që është rëdzue dhe është akordua penaltin në favor të Prishtinës. Problemi ynë kryesori i mesushori ka qenë si t'ja pasojnë Fadili topin deri para 16. Pas taj, aji ka kjoj punë si që është masfiri, ose kanë zirë penalti, ose ka dhënë gol. Lojtori më i mirë stadion Prishtinës e aji nuk hova. Në ndeshën e fundit me Vllaznimin në Gjakovi ishte një festë e vërtet. Vllaznimi siguronte ekzistencën në ligë, kurse Prishtina në një ndeshë pothuajse më tepër reviale, megjithatë nuk arriti ta përmbyllë me fitore, por ishte siguruar plasmani në ligën e parë. Ndeshja e parë e Prishtinës në ligën e parë zhvillohej në stadiumin e qytetit në Prishtinë. Kundërshtari ishte Dinamo e Vinkovcit. E djela e kryeqytetit në vitet 1983 dhe 84 quhej Stadiumi i Qytetit. Në vdoke larg me ordën ditën 3-4 orë para kohë. Kur ka lujt Fadili, rrugët kanë qenë bajag i shprast. Jënë shprast rrugët edhe Fadili ka qenë diku në një show televiziv ose në radio se kërë. As nuse që ata që kanë pasën mu martue, dhe këtu nëse ka pas luj, s'ka pas shansë me shku me marë nusën a ditë kërësit, veç kur o kryin ndeshja, mas ndeshjes po, para ndeshjes, shansë ka pasë. Pa, unë kam qenë dikun moshën 12 vjeçare, 13 vjeçare. E di që një natë më herët nuk kam fletë për gëzimin që është nesër loja e Prishtinës. Në traktorat në Bërora, Gjoni ka lole për fusha veç me ardhen me këqyrën, edhe 90% Fadilin me këqyrën. Kur ke hyrë në tribina, thë ka qenë një adrenalinë ashtë të madhe që në 40.000 vetë, ta shosh një lojtë të Prishtinës në atë kohë, ka qenë një pasion shumë madhe vërtetë. Prania e Vokrrit në stadium kishte filluar të jepte kuptim ndeshjeve dhe në këtë kontekst edhe tifozve. Nëntëshi i kaltërt ishte frymëzim për ta. Ai ishte dirigjenti i korit të 35.000 shikuesve që një zëri t'ja thonin këngës së njohur. Ne, ajo ka qenë shumë e rëndësishme. Amon, besa bes, besën të akumdojnë për Prishtinë jetën du me dhonë. Nacionalistës ka qenë shprejhje e gashmerijës dhe simpatizuzve të saj. Shtu besa bes, edhe i mobilizoj shumë lojtarët. Me atë kohën nga ta u kalëshin. Bëjke një unitet me atë këngë, edhe mes shikuesve, edhe mes lojtarëve. Që vese edhe kundërshtarëve që vishin në Prishtinë nuk e kishin njëjtë. Prishtina tashmë ishte qendër e njohur e tifozërisë në të gjithë Jugosllavinë. Mbi 30.000 shikues ishin pothuajse në çdo ndeshje. Zilia e të tjerëve për këtë popularitet kishte përfshirë të gjitha njësitë e atëhershme federative. A
ajo për ta ka në një fillim ndoshta ka qenë edhe simpatike. Mirë po me ku sigurisht do të vjen një moment ku do t'ju pengoj. Kujtohet në këtë pjesën lindore të stadionit gjithnjë ka qenë një pano e madhe simpatizuesit nga Norça. A katuni Nor gjendet në territorin e komunës Preshevës. Fitoret e Prishtinës në stadiumin e qytetit dhe ndeshjet cilësore si mysafir i bën lojtarët reprezentues jo vetëm sportiv. Sa kom qenë në kapiten, jo vetë që Fadilim ka respektu, po se gjithë, a sidomos Fadilim as tepërmi. Pra ndaj edhe ai, kër e ka marrë shiritin e kapitenit, të gjithë kemi respektu se ka qenë them, një atmosfere mirë në ekipën tonë, kështu që e kemi pas atë fjallën një për të gjithë, gjithë për një. Fadil Vokri ka qenë një komandant me 10 ushtarë. Ne, gjenerata jonë, ekipi jonë, ka qenë shumë e varrën prej Fadilit. Arena e Prishtinës bëhej edhe më e veçantë kur zhvilloheshin takimet me ekipet e mëdha të ligës së parë, që në atë kohë quheshin katërshja e madhe. Në përballit me ekipet beogradase, Crvena Zvezda dhe Partizani, apo me ato kroate si Dinamo e Zagrebit dhe Hajduku i Splitit, shkëlqimi Vokrit ishte vezullues. Ne kemi mposhtur Partizanin në Prishtinë, edhe qysh në fillim të hyrjes sonë në ligën e parë, dhe ata pas se që u bën kampion. Partizani i Beogradit natyrisht një skuadër shumë cilësore, por edhe Prishtina arriti ta mposhtë edhe këtë kundërshtar. Megjithë faktin se Partizani avancoi me golin e Mancës, Batrovic në minutën 33 barazoi rezultatin, kurse Vokri ngriti në këmbë të gjithë shikuesit në minutën e 57 kur e shënoi golin e fitores pas një kombinimi të mirë të rrugove Similit që përfundoi me sukses Vokri. Prishtina vazhdoi me suksese të mëdha, si debutuese ligës së parë, sikur nuk i njihte ekipet e mëdha. Një nga to ishte Dinamo e Zagrebit. Ma e menë se në pjesën jugore Vokri ka shënuar këte gol të tretë dhe triherë ka mbërtitur 3-3-3-1, sepse e shtyri njerë topin duke se do të futej në rjetë, në shpin e bante Bogdanin në korpulent të qëndër mbrojtjen e Dinamos, edhe të dytën herë më në fund, tretën herë futi në rjetë dhe 3-1. Më kujtuat, Shingyli ishte nga e djathta dhe krosonë, ata dy hamendën, pas taj vjen portieri, unë e paraboloj, pas taj me kuk në golin e zbrazët. Unë të regoj se në gjithdo fillim të lojës, kër e kishte kundërshtari të topin, kër ja filloj ke e i qendës, Fadili ishte i pari që e boj kja atë shqic që të merë topin. Edhe kështu që edhe publikën e motivoj ke në Prishtinë, për dhe bashkëtetarët e ti. Relaksimi i vetëm shqiptara ju patë mbetë në stadion, ku dhjetë që mblidheshin deri 20.000 e ma tepër ashtu po ndaj shikues dhe thjesht ishte i sensibilizuar e gjithë popullota shqiptare, jo vetëm këtu në Kosovë, mirë po edhe jashtë Kosovës ku dilim edhe në Jugosllavi. Sipas të gjithë ekspertëve të futbollit, Vokri shquaj për forcën, shpejtësinë dhe ruajtjen e topit. Me zhargonin e futbollit do të them se Fadili me top ka qenë më i shpejt se pa top. Shala, Vokri, Vokri dhe Mezović, për zdo rast gjene dhe atyre reprezentuar si Radanović. Arma e ti kryesore ka qenë mprojtja e topit, apo gardi futbolistik, si që qujmë, i cili ka qenë sigurisht ma kualitativi, ma cilësori, jo në vetëm në ishë Jugoslavi, mirë po edhe ma gjë. Bile, që shpesh kemi buhaj gare, kur u lëllëshim, gjuja një topin Fadilit, që atje Fadili e ma një 2 minuta, na pushojmë. Aksioni bukur i Vokrit. Ka qenë ekskluziv, ka qenë i shpejtë në distancat shkurta, dhe me thonë, për fuqimës forum, se shumë i fuqisë ka qenë, ka ditë të luj në dy kamë, kurse me kohë ka qenë i pagabushëm. Kër flasim për Fadil Vokrin, duhet me ndohemi shumë, se të kishte qenë Fadil Vokri një person në kohën e sodit,
tash po e shoh vleftën kush paska qen Fadil Vokri edhe ku paska mujt me lut Fadil Vokri. Top për Vokrin. Atë e partia këmba këmbës Linat. Vokri në salon të vërtet. Do shta diso aksioni nga unë e majt në kam konvenuar dhe e kam ditur që do të dëpërtoj. Vokri. Kelmendi. Mirë po në të vërtet, të gjithë që e shikonin Vokrin, nuk mund të daloni nëse a i ka ndonje preferencë në fush. A i thjesht ishte i përkryer. Top për Vokrin, Vokri. Për deri sa nuk diskutoj suksesi Prishtinës me 4-shën e madhe në krye qytetin e Kosovës, si një koqer Prishtinën e hanin në sy disa skuadrat të tjera. Crvena Zvezda, një ekipi njohur për shovinizm, në ndeshën e parë që zhvilloi mes këtyre klubeve në Marakanën e Beogradit, nuk ishte se si të mos se përfillte kundërshtarin. Ja se si e përshkruan në librin e ti, fillimin e kësaj ndeshje e Gani Ajeti, reporter i TVP-s. Simpatizuesit e Prishtinës ngritën flamujt e klubit dhe ata këmbëtar. Pastaj portretet e lojtarëve të skuadrës. Filluan ndërhëritjet për para Prishtina. Pak qaste para se zhytari Glavi na të jetë të shenjë për fillimin e takimit, me ritmin kërcënues filloi të këndohet himni i Prishtinës. Besa bes, besën ta kam dhënë. Loja filloi me sulme uragane të vendosur. Ndeshja kishte përfunduar ndryshe nga parashikimet. Në folet të vet, Crvena Zvezda ishte mposhtur nga Prishtina me rezultat 3-1. Incidentet që pritej të kishte pas lojës në mes të shikuesve nuk pati. Disa nga tresa, dueli verbale, kërcënime e fërkime nuk peshuan gjithaq. Por më vonë, si për ta justifikuar humbjen, dolën zërat të tjerë. Në patën gjitën se thëshin, keni bërtit e më verë hoxha, jo nuk ka pas të bëjë. E o, në gjithas është bërtitur në gjithas stadionet e botës. Unë e kom të gjuhu e dy, si rita një në 7, tjetërin 13 sekunda. Dhe sot po e thamë, për kësaj kohë që kanë kalu e sa, që nuk ku mujtë a daloj. A është o lehe, kjo animit që kanë të fradër, apo ka qenë e ho. Kështu që filloj arestimi i tifozit tonë, të cilët me sëmë kujtojt i kanë marë 60, ka 60 bus. Si debutuese, Prishtina ngjitej lart në tabelën e klasifikimit, kurse kapiteni saj po dhuronte risi në secilin takim. Fadili ka qenë një lojtar tipik sulmues, shumë i fuqishëm, i cili ka dënu në qintën e sekondës edhe në një hapsinë shumë të vogël. Pej, se poshe kur jep ke golla. Bëdim që i dëboj topin, për Vokri nuk e shoj rastin e voliqëshëm dhe kundirjetën. Vokri, për balë ka mlinarin i cilin nuk gjithë mjetë për nalur reprezentuosin Vokri, edhe pse ja tani në mënyrë sportive kërkon falje, zdo menë se Vitković e vërejti me kohë rezikun, se qëfar reziku e pretë sportën e ti, pra ndaj edhe u detyrua se sportisti, jo sportisti, të ndalë reprezentuosin Vokri. Natyra e lojës Vokrit dhe magnetizmi që kishte me topin, kundështarët i bënte të vrajnë ndaj ti. Në karjerën time nuk kom hasë ma shumë se sa ai që ka marrë të rame në gjymëtyrët e poshtme të trupit të ti. Fadili gjithmonë, përveç një kundështarit të cene ka pas strikt, gjithmonë ka qeni i dyfishum, apo i trefishum, që i thonë në të zhargonin futbolistik. Kanë qenë kundështar të mbrojtës pa më shirë shumë dhe ti. Po, është e vërtetë që në disa stadiume si në Vitale, në Këshiq, shumë heri kanë të i kaluar kufit e se lejuarës. Më kujtohet kër kemi lujt me Vardarin. Une jëmë konën në hall Vardarit. A i panqeri e pat quë e njonin shkokqyra apo lunë Vokri dhe Rama. Rama i ndjerë. A i djali në stacionica aty i po, tha po lujnë të dytë. U zbeh panqeri. Në atë kohë vishtirë që ishte kryetrener i Vardarit. Edhe kështu që tentojshin gjitha ekip të
qesin Fadilin jashtë lojës, edhe Vishnesi i ka thonë kjo fjalë aty lojtarit të ngjysmë pjesë të lojës, kur i ka thonë shoj Këmbë se aty nervozohet edhe qesi pe lojës, pandere fitojmë lojën. Mas 45 minutat që ka vepruar Babunski në bazë udhëzimeve të trenerit të tij, kur kanë dalë bashkë lojtarët e Vardar dhe Beshnit të vazhdojnë pjesën e dytë të lojës, atëherë Babunski ka thonë, "Mjeshtë luaj si të dush, se veshoj çdo startim, asnjëherë nuk reagoje." Kështu që unë është të lush, edhe ai trenerit që ka thonë, "S'ka qenë i drejtë atë." Raportet mes kundërshtarëve sportiv janë të ndryshme. Si golgeter i vërtet, Fadil Vokrri dikujt edhe mund t'i prishte plane. Më kujtohet në Split me Hajdukun kur kemi lujt, Simovici ka qenë një portier shumë i madhë për Hajdukun, ka orë ka hynë vështore të nanë, edhe po e thretë unë isha të i bo masaj Fadilit, edhe ka orë ka kësyrë, ka thonë mas pari do të përshëndetën me mjeshtër. Edhe ju ka lutë Fadilit, se ka orë shumë menager me mshiqu, mësëm birë në i situatë po avolitshme. Kapiteni ekipit të Gjeneratës së Artë të Prishtinës, Fadil Vokrri, përpiqej që me çdo kusht të përmbushte të gjitha detyrat që i shtroheshin përpara. Rrethanat e Prishtinës e detyronin atë që të merrej edhe me punë të tjera. Ai kurse ka kish për dorat pozitën e vetë që ka pasur edhe atë autoritet, po çdo herë u mundon të ndihmoj shokëve, kolegëve, posaçërisht këtyre trive si kanë qenë Arnor Morina, Afrim Tovolone, XX lojtar. Fadili nuk ka bo dallim mes trive edhe të vjetërve, të gjithi ka pos shok, të gjithi ka pos bashkëlojtar në atë raport që në ka shti edhe neve për me mendu për atë qasje të ti njërzore dhe sportive. Fadili nuk ka qenë thjesht vetëm një futbolist, por do thëja një organizator i shkëlqyshëm, një njeri cili gjithmonë ju ka qëndruar nga të ngat se cilit futbolist. Prandaj, ndikimi ti në klubin Bardhe Kaltër u rrit shumë. Komunikush me të gjithë, modest me të gjithë. Fadili ka gëzu një respekt jashtëzakonshëm në të gjitha strukturat e atëhershme. Qo strukturat futbolistike, qo strukturat politike, apo edhe strukturat ekonomike. Nuk është sekret nëse të tregohet për shkakun që shumicës e futbolistëve edhe ju ka caktu pagat, edhe i ka shpërblyer, por natyrisht edhe në anën tjetër në për duke ja siguruar një banes, një kund mbi kokë të atje. Kur e kem pas Fadilin, ne çdo kund i kemi pas dyrë të hap. Paraqitjet e tij në radio televizionin e Prishtinës dhe në gazetën e vetme të përditshme Rilindja ishin pothuajse të pandërprera. Së bashku me shokët e skuadrës u bën personazhe të zhanreve të ndryshme artistike e publicistike. Ndërkohë, Prishtina, vitin e parë në Ligën Federative, e kishte përmbyllur me sukses. Zatën, ajo kishte gjasa Reale që si debutuese të përfundonte në Ligën e UEFA-s. Mbase plasimi eventual në kupën e atëshme më prestigjioze evropiane, do të ndryshonte edhe fatin e kapitenit të saj. Se në luqë me Zhrenqarën në lojnë, në fundit dhe një fitore jo një eventuale do të nashpinte me kupën e UEFA, se ndoshta ajo ka qenë në momenti më i keq. A ka element politika në këtu, apo dikur tjetër? Unë nuk jam në burim dhe nuk jam në informatë që ta thamë. Ma mërmenja që aty ka qenë politika e klubit e gabume. A tha me përgjësit të kjojtë, a tha me gabume, se politikë në mërtëm badanë në kupën e i fa. Viti dytë i garave në ligën e parë nuk ishte filluar mirë. Më keqë se kaqë, atmosfera e klubit nuk ishte në nivel. Ishtë trajneri Vardarit të Shkupit, ishte sjellë në Prishtinë si udhëheqës i klubit. Atëherë treneri Vishnjevac ka qenë një ndër trenerët më të njohur dhe është sjellë në Prishtinë si trener me preferenca të jashtëzakonshme. Asesin nuk isha jetore i ardhjes tij në Prishtinë dhe kam kërkuar nga komuna që të më dërgoj në shërbimin ushtarak. Pas 12 xhirove kemi pas 13 pikave. Kjo që
Demo mos kryesia e atëherë për Prishtinës u dash ta largoj jashtë Vishnjevçit. Udhëtësia e klubit, që të mos rrezikon të rënjen nga liga, u detyrua të sjellë në Prishtinë njërin nga trajnerët më të famshëm të kohës. Nga ona dhe motivimi psikologjik, mendoj që ajo është i pa konkurent. Pa tjetër do të më fitue, nuk ka pare që nuk do të gjetën për të mbrojtën këtë status ligës parë. Ndeshjet e fundit para përfundimit të kampionatit 1984-85 ishin jeta vdekje për klubin. Blažević kërkonte maksimumin nga lojtarët e tij, ndërsa nga kapiteni më shumë se maksimumi. Edhe Qira Blaževići s'ka mujt me paramenue formacionin pa konë Fadil. Me gjithë vështirësit, Blažević, Vokrri e gjithë skuadra ja kishin dal. Në stadiumin e Prishtinës, ndeshja e fundit zhvilloi kundër Dinamos Vinkovcit. Ishte data 30 qërshor 1985. Ova publika, ona zaslužuje jednu jaku ekipu. Ne samo da se bori za opstanak, nego i da igra jednu prvu ulogu u našem nacionalnom prvenstvu. A ishte një gzim i papërshku për të gjithë ne. Topi lojës erdi nga me parashut nga qili, por më njëherë u gjendë në fushën në nivel të lojës. Zakonshme, në mënyrë që para mbi 35.000 shikuze, artistja e njohur e popularizuar, Tereza Kesovja, ta bëjë gjuajtjen filestare të fundit të këti kampionati, me dëshirë që aji arshmi të jeti i zhvakuar nga të gjitha brengat e padëshiruara. Si për ta vullosur fatin e klubit, kapiteni, si zakonisht, do të bënte një lojë të mrekullueshme dhe do të shënonte. Me gjitha dhe minutën 59 prekazi, mjasë mire Shërbeu Batrovicin, gjuhet e ti që e fort. Budim që vishë dëboj topin, për Vokrri nuk e shoj rastin, e voliqëshëm dhe të ndirjetë. Stop për Vokrri, atë e për tjelë këmba këmbës Linat. Vokrri në salon të vërtet, situatë për dynë një Batrovic. Vokrri, në gjipi brënda zonës, në gjipi. Vokrri, top për në gjipi. Kaluan 90 minutat, e ndeshjes një aftë interesantit dhe dramatike, ku me plot meritë, triumfua futbolistët e Prishtinës me rezultat 3-1, me gola që ishinuan në pjesën e dytë. Vokrri në minutën e 14, barazoi Lina në minutën e 20. Më pastaj Batrovic nga penaltia në minutën 32 ngritë rezultatin në 2-1, kurse në minutën 90 Batrovic shënon emër gol të vërtet dhe kështu shënon golin e tretë për skuadrën e Prishtinës. Në këtë çast me vërtet është kënaqësi të gjendesh në stadiumin e qytetit Prishtinë, kur mbi 35.000 shikues përshëndesin Qira Blaževićin në mesin e fushës së bashku me bashkëtarët e tij, të cilët mund të themi lirisht se kanë bërë kthesë të madhe në kampionatin që vjen. Sidomos në gjysmën e sezonit frangëror, kur prej pozitës më të palakmueshme në tabelën e klasifikimit arritën të gjenden në mesin e tabelës. Qira Blaževići, Fadil Vokrri, Zoran Batrovici, aty është Zhaveli, Cana, Domi, Prekazi, Shengyli, Mehinović, pastaj Gjedet Muriqi, Kelmendi, Fadil Muriqi, të cilët ditë të kalojnë para kalim në temi, dhe filojnë para shikuzme, me vrapë duke përshëndetur për këtë kampionat, për kampionatin e 39 me rrasë qëtërorë. Qira Blaževićin e kemi ka piktu i teri të grondi, qështu e kemi që para durshë. Bile ka pasra një këpucë, nuk u këthy me jamore, e la pa një këpucë. Mune e dije ku më kujtohet, kemi qenë para grondit, ka qena tre treska, kemi pasyjnë plato dhe këshëshin, a i faktikisht nuk ka prejkë në tokë. Faktikisht në përdur njerëzve është për qelë mëna dhe në dyrë të grondit. Vokrri
do tjetë në shënjestër të shumë klubeve dhe në presion të kohës së mbarimit të shërbimit ushtarak, që në ato vite ishte I detyrueshëm dhe I kushtzuar që të mbaronte deri në moshën 27 vjeçare. Presionit vazhdueshme edhe të kryesisë edhe të simpatizuesve, me gjithat përkundër dëshirës ime, ai termin u shty dhe mbeta edhe një vit në Prishtinë. Ofertat për Prishtinën e Vokrrin nuk kishin të ndalur. Kanë qenë të interesuara shumë klube, jo vetëm të ish Jugoslavis, por kanë qenë të interesuara dhe klube jashtë ish Jugoslavis. Ashtu që shumë klube në atë kohën mas 83-të se kanë lypë si Hajduki, si Dinamo, Zagreb, Vlemqira, Blazhevici me aeroplan special orë Prishtinë për me qunë Zagreb. Në vitin 1986, bëshin 7 vite të nëndshit në Prishtinë. Tashmë kishin dalë zërat e parë që ai me gjitha të do të alinte Prishtinën, pavarësisht se ai çdo ditë më tepër rrëmbente dashurinë e futbol dashësve. Kishin filluar pastaj edhe fëmijët që merren me futbol nga moshat e pionerëve, të rritë identifikuash me të, sikur sot që mbajnë numrat e lojtarëve të njohura të Vokrrit dhe nëndshi mbajnë më së shumti në shpinë edhe të futbolistët e rinj. Mendoj që më nuk kisha çka të tregoj. Arritë maksimumi, është më mirë që në atë ku të shkosh. Mirë po, në një moment, shumë ka menduar dhe analizuar këtë çështje. Ndoshta ka orë që koha që edhe Prishtina të lirohet nga Fadil Vokrri. U merë modhi se ditë më të mira, kom 65 vjetë ditë më të mira I kom kalu me Prishtinën. Sidomos me generacionin e Fadilit. Ndeshja e fundit e Fadil Vokrrit në stadiumin e qytetit në Prishtinë ishte mjaft e hidhur, siç ishte e hidhur për të gjithmonë kundështari me të cilin ballafaqohej në atë ndeshje, Vardari I Shkupit. Njëri nga tifozët më të rinj të Prishtinës kishte përfituar më së shumti nga kjo ndeshje. Fanella e fundit e Vokrrit me numrin 9 me ngjyrat bardhë dhe kaltër do t'i përkiste ati. Në hotel Grand kur e kam marrë adresa e kon shumë I vlefshëm për mua. Mund të them që një 3 vjet e kam pasrujt, e pastrojsha, ka dojnë, nuk e lesha më la që mos më hek njërësa për ati dresët që u konë në atë numrin 9. Faktikisht kërë kam marrë atër, më në thonë që një 2 dit a 3 vjet nuk e kam hek për I trupit adresa. Mund që them, se lëndimin më të rëndë që ka marë, jo lëndim fizik, por shpirtëror, ka qenë ndeshja e fundit ku pavarësisht atyre bisedave po shkon, nuk po shkon, nuk u gjend askush të më dhuroj një tub lule. Pos simpatizuesve tonë të flakt. Për para me je zjatë në rrugë që shkojnë e zbi. Pas diku lartë diçka kam betur e ti. Vra pa me je mbetën zëra që smari. Për para shumë
bardh e zi. Pjesa dërmuese e Kosovës kanë qenë simpatizues të partizanit. Pa më përjashtu edhe mu. Nga jo. E dyta, mirë po me gjithat me ndoj se afërsia prapë se prapë e ka bërë dvjetër. Përzjedhja personale Fadilit ka qenë që të kalojnë në klubin futbolistik Partizani. Ne si kryesi nuk e kemi pengu. Stadiumi i qytetit në Prishtinë do të ndjente gjatë mungesën e kapitenit. Zbrazëti do të krijojë edhe në mes të lojtarëve, por boshllëkun më të madh do ta ndjenin tifozët e Prishtinës. Gjithmonë zungu. Pa Fadilin zokonën kemi pas një lloj një dos të frikës se çka do ndodh me të gjithë neve, me klubin përgjithësi, për arsye se Fadili ka qenë ai i cili na ka shtyr përpara, Fadili ka qenë ai që ka ditë me na motivu, me majt ritmin e lojës, me majt të gjitha gjanat. Me shkurin e Fadilit në Partizan, do me thonë, na e ombëm një letarin ma cisor që kishim, do me thonë, e ombëm edhe liderin shpirtnor të ekipit. Vandej Fadili, post trajneve që ka mëngu, i ka mëngu Fadili ekipit që ekip. I për një herë publiku rap për gjys, u përgjysmu publiku, dhe kishin gjithmonë friken se Prishtina do të mund të ahumë statusin pa një njëri pa një kapiten, sepse të gjithë të quenin kapiten Fadili Vokrri. Para se të fillon të kampionati federativ 1986-87, Vokrri gjendej për pushime me familjen e ti. Duke ngjitur shkallëve të aeroplanit në Dubrovnik, me vajzën e vogël në duar, Fadili lëndohet rënd. Mirë po tash lindi aty dhe mëzbesimi i tyre, se unë ndoshta do të ndroj drejtimin dhe do të shkojnë të një klub tjetër. Si lënduar, kjo periudhë do t'i shërbente ati që ta mbaron të shërbimin ushtarak, por kërkesat i klubit të ri ishin të prera. Në të kundërtën, klubi futbolistik Prishtina do t'a pëson të dëmë shpërblimin. Dhe unë shkua në Beograd dhe kërkua që një konzulium i mjekve të konstatoj që lëndimi bëhet fjallë dhe ata më thanë që më kohën e lujë dhe që ne jemi marrë vesh për para dhe kështu që ti do të nënshkruash e pastaj kur të shërohesh do të fillojmë. Kishte futbolist të tjerë shqiptar që para Vokrrit kishin luajtur për klubin e Armatës së atëhershme Jugosllave. Partizani ishte korrekt me të gjithë, prandaj edhe Vokrri gjeti një tretman ndryshe. Presioni ishte 50% më i vogël. Kur ishte vetëm pak zi i lëndum, vetë stovi medikal i Partizanit nuk të lejon të me lujt, dërsa të shërosh, ka loj mjaft. Ndërsa nëse këthejmë në Prishtinë, shumë herë kam lujtur, më kujtuat një herë, isha në bonin e Klokut, pas dhe një of të ditë shërimi apo terapi intenzive dhe unë vitë drejtë në fushë. Po, si do të përbalon të mungesën e Prishtinës, Vokrri? Tre mujtë e parë, të shkuar e sime në Beograd, gjithë dy të ditë ka marrë në Prishtinë. Do më honë sigurë që dhe që ka mungante, mirë po ishte doshtë e pa doshtë që të adaptuam dhe të shikoj për pora. Me gjitha të, Vokrri u rehabilitua brenda kohës së dur. Numri 9 do t'i takon të gjithë një veç vitit 1988, kur gjendej në shërbimin ushtarak. Një ditë para ndeshjes së tretë kampionale kundër Slobodës së Tuzlës, e cila përfundoi me rezultat 3-1 për Partizanin, Vokrri gjendej në Prishtinë. Mlinëm dikun ka ora 5, a i shkoj në gjumë, edhe tash mos luj, si sa jo, ta mos ki, edhe vetë i kam ujtë. Dykolla edhe dyjnë ishte asistent, edhe dikun 10 minuta, edhe ka qenë qakaj dhe i lëndu, 10 minuta para
se të kryet loja, dul e të reke treneri, edhe u që gjithë stadionin kom, broderit që Vokrri-Magji. A i ka qenë që kam Beograd Port. Shpesher, kam dul, që të këthijem për Beogradit, të mërinë në Prishtinë, në 3 ora 4 mas dite, dhe kam shkuon në 5 për të mërinë në steroidje në ora 10. Vokrri nuk njej në ish Jugoslavi vetëm nga Partizani. A i kishte qenë njërin nga sulmuesit më të mirë të ligës edhe gjatë kohës në Prishtinë. Prandaj në vitin 1984, pas shumë lojve në Breslënse, a i kapet nga dioptria kritikëve të futbolit. Dhe një prej gazetarëve më të moqem të Beogradit në sportin në gazetën e përditshme, Todor Bulja, shkruan thot Milutinovićit, atëri ishte selektor, thot qendër sulmuesi i Jugoslavisë, thot u zbulu. Fjallin e kështë për Fadil Vokrrin, sepse dha një vistër të ndeshjeve të shkëlqyera. E kështë shumë më vështirë të them se lojtarët e tjerë, sepse vinte nga një klub kushtimisht të thënë i vogël Prishtina, por me gjitha të bindi trenerët e atërshëm të përfaqësuesit që ishë Jugoslavisë që të ketë vend në 11-shen më të mirë. Në ishë shtetin një Jugoslavë në atë ku, të gjithë kam poshër për parësit e tyre. Sikur se me mediume, sikur se në anët tjera. Kurse ne eki, nuk është ajo tabu dhe nuk është e pa njuhtur për njëve. Ne disi kemi qenë të izoluar. Ndeshja e parë e Vokrrit në përfaqësuesën A të Jugoslavisë ishte kundër Skocisë në stadiumin Hampden Park në Glasgow. Vokrri shënoi golin e vetëm për mysafirët. Dhe ne avancuam 1-0 në Glasgow, mirë po epilogu ishte 6-1 dhe mund t'ju them se ka mund të jetë edhe më shumë. Dhe ishte mirë po për mua ishte një debitim i suksesshëm. Në qenë se hira e polë dhe unë shenua gullin e polë me njerë. Nga 12 ndeshjet zyrtare me Jugoslavin, Vokrri shënoi 6 golla, nërkas ndeshja me Irlandën e Veriut e vlefshme për kualifikimet e kampionatit evropian të vitit 1988, mbetët performanca më e mirë e tij në karierë. Në këtë ndeshje, e cila u zhvillua më 14 tetor 1987 në stadiumin Gërbavica të Sarajevës, a i shënoj 2 nga 3 gollat derisa nuk u zëvencua në minutat e fundit të ndeshjes me futbolistin malazez Dejan Savićević. Ajo ka qenë ndeshje që Fadili ka shënu 2 gollat dhe 2 gollat të cilet e kanë habit opinionin sportdash. Për arsye se shumë rale kanë po Fadilin të shutej prej një distance prej 20 metrave. Vokrri, duhet e fort dhe 1-0. 1-0 minuta e 12 Fadil Vokrri. Me gjuajtje precize e soli reprezentacionin ton në avantaj. Shikoni edhe njëherë, e mashtroj një futbolist, pastaj me të majtën, topi goditi shpillën e gjatë pingullet dhe u fut në rjetë. Gëzimi madhi 25.000 shikuesve në stadiumin Gërbavica. Vokrri soli reprezentacionin e Jugoslavis në avantaj me 1-0. Vokrri, duhet e fort dhe 2-0! Goli shkëlqyeshim i Fadil Vokrrit, është kjo minuta 35 e ndeshjes. Vokrri në formë jetike do të thonim. Edhe në kampionatin shtetror, kohët e fundit të Vokrri tregoj lojra të mira, prandaj kjo të thënë për të pustimit, ja selekcionu si bilin këpinjëm i Irlandës të veriori brengosu, të thënë pustimit të detyroj të
Gjitha mediat e kohës e kishin nënvizuar lojën e shkëlqyeshme të Vokrrit. Pas shumë vitesh, loja mbreslënëse e Vokrrit do t'i shërbente kryetarit të FIFA se Blatter në një takim jo formal. Dhe dini që fari tha Blatteri, fali tha ke lujta ti për Jugoslavi? Tha po. Ke lujta në ndeshen me Irlandën? Po. Ke shënu tha dy golla? Po. Ne mbetën gjithë së stepur ka ato informacione Blatteri. E tha unë kom qenë tha atëherë tha delegati UEFA-s në atë ndeshe, tha e kom përcjellë atë ndeshe. Krahas lojve me përfaqësuesin Jugoslave, Vokrri po tregoi me lojë cilësore të Partizani. Në një ndeshje me Zhelezniçarin ai ndëshkohet me të vetmin karton të kuq në karrierë. Dhe nuk e kam pritur rëfjen që ma tregoi kartonin e kuq, jam nisur vetë drejt zhveshtorëve. Mirë po ky rast do të bënte historinë vetë sepse si pas një regulli që kishte vën atë botë për zgjedhës i Jugoslavis Ivica Osim, të përzgjedhurit e ti nuk do të duhej të ishin të ndëshkuar me të kuq në kampionatin shtetror. Jugoslavia ndodhej përballë takimit të radhës për Euro 88. Vokrri, pak kohë më herët, nga kapitenet e klubeve kampionale ishte zgjedhur lojtari më i miri vitit 1987 në një konkurrencë të fortë si Dragan Stojković, Srećko Katanec, Semir Tuce, Zlatko Vujović e të tjerë, prandaj mospranija e tij kundër Anglisë në Beograd do të ishte e pakuptimt. In white shirts, get it underway, attacking the goal to our left. And here's John Barnes. And an infringement early on before that ball was played to Barnes. Gjithmonë te Jugoslavisë bën impresion si është në ungull që mos të aktivizohem dhe pastaj me gjitha të u gjendë një kompromis dhe me gjitha të unë u aktivizohem. Mirë po në një ndeshje tjetër që u zhvillua pak më vonë në Beograd me Anglinë, nuk bëri pun as forma mirë Vokrrit, as e lojtarët e tjerë, sepse Anglia ishte shumë më mirë dhe në Beograd fitoi me rezultat 4-1. They might get in behind them here, and does so, and England ahead! A mistake by the Yugoslavs, and well, we were talking about Peter Beardsley not getting quite the goals that we want for England. Nëse një vetë duhet zgjedhur si vetë të jarë zakon shumë Fadil Vokrrit, 1987 nuk do të duhej t'i ndahet nga mendja. Ves ndeshjeve me përfaqësuesin Jugoslave, ai në këtë vit zhvilloj shumë ndeshje të rëndësishme. Lojet në kupën e UEFA-s janë pjesë si visë ti të bëshme, por njëra nga to do të skalis në mendjen ton emocionet të përzira ajo kunder flamurtarit të Vlorës. Victo Troje i Lirije, mos në bëni pjesë, pjesë, jemi lisë, nuk jemi hiu. Sigurisht që ishte një ndeshje e veçantë, duke i morë parasysh edhe rrethonat tjera e ekstra sportive të dy shteteve. Dhe një si shqiptar. Kam vjetur të kampi punëtorve, ka qenë e pamundur që të bësh kontakt, pasi si sigurimi jon, ashtu dhe Jugoslav, merë një pjesë në këtë ndeshje. Vokrri gjende i përcjell nga njëri nga inspektorët e sigurimit në çdo hap. Dhe Jusufi në atë moment i thot e thirë atë person, e thot është e mundur që të lësh djalin rahat. Dhe më pyet mu, tha, ki dëshirë me dolë para shikuzve,
përshëndetës. Dhe unë i thash me pazitim pu, dhe tha i ke 15 ose 20 minuta me dole dhe mu taku me shikues të flamurtorit dhe ndër të cilët ishin edhe disa familjarë të mi. Në ndeshjen e parë mund të kujtoj gjithë ekipi i Partizanit ka qenë shumë dobët. Stefanović, Radanović, edhe Gjorgjevic. Ndeshja e kthimit luaj në Beograd. Fitoria eventuale cili do ekip do të thoshte kualifikim në garat e mëtejme të UEFA-s, përkatësisht takimi me Barcelonën. Kurse përsa i përket ndeshjes së dytë, ishte akoma më e vështirë, me sa morëm ne vesh informacionet tona. Për herë të parë, Partizani Beogradit ishte i grumbulluar diku 15-20 ditë për të krijuar një ndeshje sa më të mirë kundër nesh. Kemi luajtur luajmë mjaft të mirë, dhe kemi pasur shumë raste. Ajo loja në Beograd ka qenë një loj me të vërtet kulminante ku edhe Fadili, mirë po edhe futbolist nga Shqipnia kanë tregu një kualitet shumë të nalt. Mund të them që në ndeshjen e dytë mund të ketë qenë i vetmi lojtar që ne na ka sjell Telashe. Mund të them kam qenë lojtari më i mirë që për momentin kisht Partizani Beogradit. Vokri, pavarësisht rrethanave, tregoi cilësitë e tija edhe në këtë ndeshje. U ndalua në zonën e rreptësisë në mënyrë të palijueshme dhe shënoi golin e dytë. Siguri e mbrojtjes së kampionit dhe Bisari jep penalti në minutën e 43. Kami Partizani ka barra duhe rezultate. Autori golit është Vokrri. Është munduar të bëjë detyrën e tij futbollistike pasi pak veta kuptojnë çdo futboll, çdo më thon politik, janë shumë herë të ndarë. Shumë herë male. Po prapse pra Fadili ka qenë lojtari më i mirë në ndeshje, por pas ndeshjes ai ka akuzuar se ai është domethënë shkaktari kryesor mos kualifikimit në Partizan. Në momentin çfarë do absurde këtë. Ka pas tash edhe spekulime, kinë se s'ka ndoshur të luaj, kinë se jo presionin nga Beogradi, jo presionin nga Shqipëria, mirë po ato janë krejt pa vërtetë. Deri pak minuta para përfundimit të ndeshjes, rezultati dërgonte në vazhdime të lojës, por Sokol Kushta me një gjujtje nga larg shënoi një gol që rrallë shihet në stadiumet futbolistike. Kushta. Edhe Kushta brenda zonës. Kushta. Kushta ka gol, si po të dinë po të ka qenë gol, rrezë gol. Gol. Ekipi i Samurtarit ka shënuar një gol i shkëlqyer i kushtës, i mrekullueshëm, një goditje e fortë dhe shpresat e Partizanit për në turin e dytë për ta se shuhen, pra 2-1, i mrekullueshëm, i shkëlqyer gol i kushtës. Edhe pas golit të Sokol Kushtës, thash, kur erë Fadili në Prishtinë, u takova me ta, Fadili, thash, ja dridhi, thash, Kushta Beogradin, e. Partizani u përshëndet me kupën e UEFA-s ndërsa viti i ardhshëm 1988 Vokrrin do ta gjente në vijën e fundit të afatit për mbarimin e shërbimit ushtarak. Sipas rregullave në fuqi, shërbyesit ushtarak kishin të drejtën të luanin vetëm në ndeshjen ndërkombëtare dhe ato të Kupës së Jugosllavisë. Në kryeqytetin e Vojvodinës ku shërbente, Vokrri nuk stërviste përveç ndonjëherë futbollit të vogël. Dhe duke e ditur se ekipi i tij do të takojë në garat e UEFA-s kundër Slavisë Sofjes, ai dëshironte që ta shfrytëzonte pushimin që gëzonte dhe të vizitonte familjen në Prishtinë. Por trajneri Partizanit, Faredin Jusufi, kishte mendim tjetër. Të dielën tha do të servesh një herë, të hënën dy herë, të martën vetëm një herë një regjenerim. Dhe të mërkurim është ndeshja. Dhe të amorëm një vendim të rëbashtë. Dhe unë i them,
Vjene mërkurja, unë i them, do të qëndroj në bonk, sepse nuk jam i pregatit. Dhe ajmë thot, jo, në bonk nuk dhe qëndrosh, do të fillash. Dhe kjo është në momenti më i mirë për mu së gjatë sa kam qëndruar në Partizan. Fillum ndeshin pjesën e parë 2-0 për Partizan. Dhe u bën një penalti në mua dhe isha mjaft aktiv. Mirë po kur kemi hyrë në zhveshtore, unë më nuk më isha t'i bëj ballë. Edhe ullur isha i lodhë. Dhe kërkoj nga ai që të dalë. Ai më thëtë, jo thëtë nuk do t'dalësh, sepse duhet të dalësh edhe 5 minuta. Të vazhdosh ndeshjen për të përshëndetur publiku. Dhe filloj pjesa e dytë, dhe nuk shkuan as 2 minuta 3, dhe nuk shënova gol. Atëheraj, në atë moment, po sa kam shënuar golin, nuk i ka lëm të vazhduhet ndeshja dhe të bëhet ndërrimi. Mirë për në atë moment, pas golit, vetëm sa jemi këthyre deri në mesin e fushës për të filluar kundërshtorin nga qendra pas pranimit të golit, dhe thët ndërrimi. Dhe atëheri gjithë stadiumi ka qenë në këmbë, duke, sepse dhe ata kanë qenë njoftuar që vinë nga shërbimi ushtarak dhe kanë filluar skandimet dhe të 5 minuta i gjithë stadionin e këmbë. Takimet e tjera të kësaj kohë janë edhe dy ndeshjet kundër kampionit të shumë fisht të Italisë, Romës. Vokri, pavarësisht se mungonte në takimet kampionale e stërvitjeve, dha pasqyr prej futbolisti cilësor. Fadil Ambresa sa u fut në listën e gjerë të futbolistëve botëror që do të luanin në ndeshjen reviale që ato ditë do të bëj me rastin e largimit nga futbolit të futbolistit brazilian Zico. Partizani Beogradit në vitin 1989 do të afiton të kupën e Jugoslavis pas 32 vjetësh. Qendër sulmuesi i tij shqiptar do të jetë faktori vendimtar për këtë sukses. Thank you.
1989, Vokrri i rikthehet formës më të mirë. Tashmë Fadili kishte plotësuar të gjitha kushtet për të dalë jashtë Jugosllavisë dhe pas ndeshjes në Zagreb me Dinamon, menaxheri italian i futbollit Skandefini e vlersoi me këto fjalë. Kryetari i Partizanit është lojtari i mrekullueshëm. Bile, sot në futbollin evropian, s'ka shëndërsulmues më të mirë se Fadil Vokrri. Nimi i tij nëse vendos të mbrojë skuadër mund të jetë fantastik. Momentarisht kam së paku 5 skuadra italiane që do të angazhojnë me kënaqësi Vokrrin. Dhe për këtë, pa menduar fare, do të ofroni 1.500.000 dollarë. Mirë po jo vetëm italianët do të shikonin ka Vokrri. Bundesliga Gjermane kishte nisur një ofensiv për Kosovarin. Vokrri priste ofertën e kënaqshme. Kosova në vitin 1989 kishte hyrë në një fazë të re politike. Grevat e minatorve indirekt e luhatën edhe Vokrrin. Nga shtresat të caktuara politike në Beograd, Vokrri mendoi si personalitet autoritativ për apel ndërprerje të grevës. Unë jam këtu për të luajtur futboll. Dhe kemi mjaft politicien të shuar kosovarë që gjinde në Beograd. Dhe është nuk është punë e një. Tashmë ai nuk ndjeje rehat në kryeqytetin e shtetit që kishte filluar të trandej. Që ka pas brenda ne gjithë e dim, nuk e ka pas letë fare. E shikua se qëfar do të ndodhë, edhe ashtu i kisha përmbushur gjitha obligimet saj përket legislaturës për 27 vjetë obligimin dhe unë menzi spritësha të vazhdoj jashtë. Gjendja politike shqiptarëve të asaj kohë e bëri Fadilin që të vendoste shumë shpejt për ndërrim klubi. Shkurja e Fadilit në Francë ka qenë shumë e rastishme. Shkon që e vën Partizanin një shumë me cilin Montpellier Nim, vërtet asio është pretendu se ajtë do të paguj, po e paguj. Jean Buske kishte shkuar në Beograd që të përcilte një lojtar tjetër të Partizanit. Ky njeri, i cili ishte presidenti qytetit të Nimit të Francës si dhe pronari i klubit me të njëjtin emër, kishte ambicie të mëdha gara në ligën më të fortë franceze. Dhe klubi më thotë mu, ne do t'ja bëjmë leshmim që ata të refuzojnë. Dhe pastaj ne jemi si që jemi, dhe unë në takime me pronarin e firmës Kasharel. Zbashku me klubin i parashtruim kërkesat tona, cilat janë kërkesat tona. Dhe a i thot, ju pres nesër nëmë. Me gjithë se Vokrri do të bëjë i rezidenti Francës, a i asë njerë nuk do të arritë të tregoj kualitetet e ti në ekipe meritore. Edhepse një vetë me mesatarën më të lartë në karierë të goljave të shënuara për ndeshje, a i nuk do të qëndroj në Nim më shumë se kontrata e ti një vjeqare. Para se shkuamjes në Nim kam qenë në kontakt e piksbori me Galatasaray. Pastaj me Fenerbahçen dhe kërë kryua kontratën një vjeqare, sepse edhe pse ata insistonin që të në shkuaj 3 vjetë, nuk planova dhe shkuaj në klubin më të madhë të Turqisë. Veç atmosferës së zgjarrë në stadium, në Stambol do të gjente emra të mëdhenj të futbollit botror. Fenerbahçe në vitin 1990 kishte në xhirin e saj njërin nga portierët më të famshëm të kohës, gjermanin Toni Schumacher dhe trajnerin më perspektiv nga Holanda, Gus Hiddink. Në atë ku ka qenë në Sozë Turqisë, domthonë kampioni i
shumë fesht një tërqiz dhe një presion që sepse mund të them futbolli atje është gjithçka. Klubi i qytetit të dy kontinenteve ishte klubi i fundit profesionist ku Vokrri luajti. Gjatë atyre viteve, 1990-92, Kosova më nuk mund të apërcilte futbolistin e saj më të famshëm, por gazetat sportive të Turqisë, të cilat krenoheshin me të duke i dhënë vend në për kopertinat e tyre, e cilësuan hero, mjeshtër të futbolit me 5 yje. Largimi për një herë shumë i një futbolisti nga fusha e gjelbër gjithmonë është i dhemshëm, kurse Fadil Vokrri këtë dhembje nuk do ta përballonte. Mundësit më të mira e mbajtën atë në Francë, një herë si futbolist në Burgas, e dikur edhe si trajner në Montluçan. Vokrri nuk bën më magji me këmbë, por ka të ngjarë se një formë tjetër të magjepsjes tashmë po e ushtron.